Dëshira ime kuptohet që është shumë e madhe si prind. Çdo prind ka dëshirë që të ketë bashkëpunime, të ketë diçka të përbashkët që jeton kohës me fëmijën e vet. Patjetër që dëshira është shumë e madhe që të kom edhe bashkëpunim edhe dojet edhe me Ylkën edhe me Valin. Po me Ylkën kam bashkëpunim më të madh me që jemi bashkë në përdasma. Jemi bashkë në përdasma. Sepi di përgjigjet tonë për shef. Kem bë plot bashkëpunime të përbashkëta, të këngëve të kënduara popullore, dasmash e ku ta diun. Mirë po, për me bë një duet kështu, një këngë tre po presim,